Jo, Aver, se, jo, Aver, e kam të regjistruar, Aver. Këtë radhë nuk kalon, vllai. Jo, këtë radhë e kam të regjistruar këtë radhë, Aver, këtë radhë nuk kalon. Jam i përgatitur. Fol. Këtë radhë jo, vllai. Jo. Po, ta marr vesh. Të vi dhe lungua, dale se, ore, nuk, unë se di as ma priste mendja kurrë, ore. O e ti të tallë Ma priste mendja të veshin këto gjëra, gjallë në botë. Tallë tra. Seriozisht. Na ti jo një. Të tallë Na tra. ti jo një. Na ti jo. Edhe këtë keni thënë për mua, re? Bërë qa thamë, shok? E? Qa thamë? O shok se mos më ra thonë ai gjë për gjumë. Mos kam qenë në gjumë, o shok, kam thonë që E? na ka rrashkit. Se me vetëdije, jo. Ky është Si dhe lungo këtu, si dhe. Se dhe një që ka të lungo, i thoni një që ka të lungo s'vi këtu, i thonë. Pse kështu që nga mua betje, vlla? Ku është ky lungo? Bëni kështu, Ku e? lungo? Çfarë Edhe ka këto thënë? intriga i bëni për private, Lungo, vlla. Aman e lungo se me profesorin kam kalu mirë të paktën valla, se jam pak veta më kanë qenë që kam kalu mirë, mos ma bëj këtë lungo. Të dua. Jo, lungo, fort. gjej sekond. Lungo më tha kështu, nuk e ke nga unë, tha, në privat. Edhe më nisi edhe live-in tani, donte dynte edhe live, e kupton ti? Po. E, nuk e ke nga unë, tha, kena shok të tu. Kur të kanë shara ata, tha, qa pret nga mua? Jo, që të kena shajt ne lungos, tani të ka njoftëm. E, si i bia atëre? Lungo i paska o lungo, po ti pse na fute intrigën valla? Unë isha për gjumë është kur folëm. Unë thash se po folçe për profesorin e klasës 7 që ke pas kur ke qenë 8 vjeçar valla. E, edhe këtë e keni bërë rave. Zjemi një me ja 5 minuta profet na shkoj lajmi ja 5000 veta. Që, po s'kemi pse zihemi, ne mjafton ato që ishit shprehur tek ai, te Lungua. Ku është Lungo, ku është? Ë? Ku është Lungo? Ore, pse u bet gjithë kështu e vlla, ë? Po Lungo, po çfarë janë këto muhabete Lungo? Ore Lungo, Ah, po Nazari ishte po edhe Nazari dhe ti më shat mua vlla, të dy. Ku të kam sharu ty, valla, ma nxirr me video mua si kishe cela, unë do ta hedh telefonin det tani, me gjithë shkop, me gjithë kallem. Hajde, po e nxore ti, që unë të kam shar, unë do hedh TikTokun det tani. Hajde, nxire provën. Gjeri, Po, sigur valla, ta- ti po më akuzon dy herë. Një herë më akuzove me, Dëgjo- pastaj thesh gabim, me Dëgjo Florin këtu, Çelën Lungo. me atë çik. Lungo, dëgjoj këtu. Në qoftë se unë e Ah. nxjerr me provë tani, do hidhesh me gjithë telefon në det, jo të hedhësh telefonin. Edhe ti mrena opinion. Po prit çik. Prit pak, ca, Dakor. ca, ca, Ma për vite, strateg. ca kam thënë unë për të prit në privat, ma thuaj që ta dëgjoj unë. Ca e? Dëgjoj sekond, se çështja ka qenë me të vërtet që keni folur për mua, ke qenë ti Nazari dhe i shoku juaj. A, tani e ke gënjeshtar, ke gënjyer. Do të më akuzosh mua kot. Unë nuk shaj njerëzit që rri me ta. Të ta Po, kesh nga unë, mua. Ta akuzon do ta ty edhe nxjerr mua, pro- shok. e, do ta nxjerr tani këtu provën, do ta shikosh, edhe do Po, kërkosh jo, falje. e ke modifikuar. Jo, se ka Mos i ke modifikuar bërë me fare. Chat GPT. Kujt i Chat thoj është GPT. modifikim, ore, kjo origjinale, ore. Kujt i thoj modifikim ti? Tallesh me mua ti. Kujt i thoj modifikim? Modifikim është kjo. Aty, s'kam qenë aty unë. A, ti po tallesh me mua. S'ke prova. Është, To, i po, është kjo, kjo është është kjo prova e vërtet, modifikim. te besoj unë. Te besoj, kjo është e vërtet, se është makineta ajo. Mund të kesh marrë dhe foton, unë se di. Tani mos u tall me mua, profesor, unë nuk saj ty se nuk merre me sharja unë. Unë ta kam thënë një herë fillim provokova, u dea, po unë nuk shaj njeri vlla. Po tani Kam kjo se ishte pse- e vërtet që tregova unë apo jo? Tani ku di gjë unë lumadhi vlla, unë i rri neutrale vlla, ti i ke prova më të sakta vlla. Nuk e di unë. Po, Profesor, ti tani do të na futësh shef me se s'bo me Klevisin e valla. Ha? Do ndami na fusësh shef me Klevisin. O vlla, Që e kërvara. ore o kap jackpotin ai shoku im, o nuk i ndahet kazinos ore. Po mirë Në është, qoftë se po, ai nuk kap jackpotin, nuk ai- i ndahet, o vlla. Ore, ai, ti e ke kap jackpotin. Ai do ta kapi. Ju Po ne bëj tjerë ti- që ta kapa gjoj si sekond. shumë edhe po rrim kot këtu e shok. Nazar, gjoj Po sekond. na jepet I bëj thirrje. I bej thirrje. Çfarë thonë, më Pronarit të Marina Bay. O, Ju kapni që pronar. të çfarë s'kapni? Edhe Aver, o të lutem, o, o Aver, po më lër 2 sekonda të bëj. Në fund. O Aver, po, o Aver, më lër 2 sekonda të bëj Pa. kërkesën. Ja. I bej thirrje Ponarit të Marina Bay. O Ponaro, po deshe, jepi jackpotin djalit, se ka gjithë jetën që los aty që kur ishte 12 vjeç. Po unë që s'kam kapur jackpot asnjëherë, kam lozur 3 milion euro, s'kam kapur një herë, Ke valla, si lodhe, bie. po jam- E ka klevisi radhën e pritere. Okej. da. Ka thue E për ka mua, valla, vetë unë më kam Jo, marrë. jo, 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 e ka i shoku im Organizatori, radhën, pra. pastaj ti. Populli i thjesht. Prandaj, do t'ju lutesha shumë Ponarit, Ponar, jepi jackpotin e para njerë, e ke lejuar të lozi që nga mosha 12 vjeç, derisa vajti 18, Po 6 çfarë valla se vite. Marina Bay sa ka që është bot 7-8 vjet ka. Sa ka? Po vlla, ka pasur kompjuter ai me një kështu, nuk i di tërë ati. Ka pasur kompjutra me një qoshe, ai me një cep, me një qosk të vogël vllai. Edhe visni, vini këta për të bler buk, edhe e losnin 2000 lekshin tek tyryly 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 kanë qenë ca me leva. E kupton? Lungo i mban mend ata kompjutrat me leva ti e kuq e zez? Ai mbaj mend atëherë. Ah, ashtu ja bën ata. A e çvishe na herë Lungo? Ah, ashtu. O Lungo e ke çvesh na herë? Dhe djali A e ke çvesh na herë? thë? Jo, jo. 5 letra. A i ke çvesh 5 letra? Jo, asnjëherë, valla, unë kam lënë lesh, valla, më kanë De, ngrirë. de i ke Më kanë 4. ngrirë nga lesh, valla. Më kanë ngrirë nga lesh, valla. Ku- Ku fitohet atje, valla, atje të rjepi dhe pantallonat. Bixhozi Po, të pa po, brek, e, valla. Lungo, çike këto, çike këto muhabete ti. Që s'fitohet Ka? ata? Tjere nuk Ku fitohet. fitohet kazinor? Ku e Si nuk ke, fitohet? valla? Kush fitoi? Ja, re vlla. A, se di unë, më më ngatro mua. Unë nuk e di. Lindë Unë nuk e pyetja, di, vlla. Lindë pyetja. Qa loje po lose sa është beti? Do jetë ajo me librat, valla, me librat. Me librat? Me librat je pesë burra. Po çfarë e E? fitimi profesor? Po si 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 s'na luan për profin? Sa ditë ke? E? Një javë. Unë nuk di gjë, valla. Unë flas për vete. Se di, unë aty s'duket gjë qa është, valla. Se di Jo, unë. jo, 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 jo. Po profe. Po një javë ke është apo. Ka u bo një javë. Që kur isha në plazh unë më shoh. Ka u bo në plazh. Tani, profesor, kam një pyetje për ty unë. Ne lozëm Po. bashkë me dënime, po do të lozësh herë tjetër, unë duhet më gjuash se unë dënimet i mbaj. Unë dua gjuajtje në moment, vlla. Po? Një pal aviona Një pal aviona nuk i mora unë, se unë doja të kaloja A dyshin, u dogja. Herën tjetër, O profesor, ke i edhe gjoni Keli direkt, do ma vendos me. merrni masa, O profesor. Po po shaka profesor. Po? Keli thot do lozi me Si dënim. bëj shaka, re vlla? O good father, një sekond, si bëj shaka, qa shaka e bëj? Shaka me qa, me miellin e Gjermanit e bet shaka me miellin e Gjermanit e vlla? Bet shaka me miellin e Gjermanit e? Ora ki profesori nuk është mirë, nuk e ka ik truri. Shaka me qare Nazar, bet shaka, bet shaka ti thosh Nazarit, o Nazar më ndihmo, Nazar më ndihmo, Nazar më ndihmo, e pastaj ti thosh, je gara se unë të mbaj ty? Në publik, në privat, më thoj, i them Nazarit 100 herë Po më ndihmo. çuna! Nazari më ndihmon 100 herë, në publik i them, unë të mbaj ty ere, kush je ti ere? I Kur e kanë tha- deje, los kur e me tha pafkare. këtë Se pashëm këtë, kur e tha këtë? Në live ere. Kur kur Unë jam Cristiano Ronaldo, tha ju pa mua, tha nuk, O, çuna! nuk ka do bukere. O profesor, Po pse e ke? një pyetje kam, unë po i them njerëzve s'po kërkoj gjë unë për di, unë po them që po bëm me dënime, mi gjoni direkt, unë s'po them gjë njeriu më gjoni tani. Mos i ngatroni gjërat çuna. Unë Lungo, kur lozëm dje, unë të erdha ta gjuajta avionin direkt? jo tjere, jo po them, po ta po e bëj kështu që po bëra dënim, unë duhet më gjoni direkt, s'kam gjë me njeri unë. Okej. Unë po them realitetin. Jo re, se shgabim e çuna, jo re, se shgabim se. Unë jam rregull, valla, s'po them gjë njeri unë valla. Unë po i bie nga Kina. Ja, që duhet t'i di publika. Se tani, si bie re çuna, unë i kërkoj Nazarit një x gjë, më përgjigjet, i kërkoj prap, më përgjigjet prap, i kërkoj prap, më përgjigjet prap, Opinion. Pasandaj, Opinion. Vete i lë lekët në kazino dhe i lëshojmë Nazar. Bëj çik kështu mute të shpejta opinion. Çuna është. Edhe i lëshojmë Nazar pastaj të mire Nazar, po mos je mu ti kështu, ti ashtu. Ti nuk arrin këtë, ti nuk arrin këtë, ty s'të ndjek njeri, ty s'të sheh njeri, jam unë pa je ti. Si, në publik. Në privat Nazari mua më respekton për çdo gjë. Në publik të dal unë tani të them Nazari kështu, Nazari ashtu. Ore, se nuk shkon ore. Nuk shkon ore, o çuna. Profe. Ku është ai Fabelarja, sa i duhet? Të dali një nga Vlora që e njeh në privat edhe të më thojë jo, ke gabim. Ai tha, më vita, ai quan gjotë gjore, që ta kuptoni ju, Ai tha, kur erdhi dikush që më gjuajti mua, tha fjalë për fjalë. Më vinte live-i mua, tha ma marrin karin në gojë, tha dhe tani më gjuajnë dhe kundra. Një personi që gjuante edhe te unë edhe tek Levisi. Edhe te unë, edhe këtë tjetri, tani, edhe këtë tjetri. Ti bie, kush na gjuan ne te live-i, po na gjuajti njëherë kundra, na i merr ne në gojë, pse kush jemi ne? Ai të vjen të gjuan leko, të respekton. Ai të vjen të gjuan lek të respekton, ai është i nderum i respektum, o vllai, për çfarë thua. A nuk e ka thënë në live këtë muhabet? Këto gjona janë gabim, o vllai, nëse Për ke bati? Për çdo Atë ditë ka njeri gjuajtur këtu, tek unë, o Nazar, atë ditë ka gjuajtur Dopja, Albi dhe Pablo. Për një nga këta të tre e pati, se për për njëri tjetër se pati ai. Kush do që gju këtu, kush do, kush do, si 2 euro, si 10 euro, si 100 euro, si 1000 euro. Se qysh? Duhet me i respektu, o vllai, se ai po të respekton. Kush do qoftë ai, a kupton? Tani unë s'kam si të shaj atë që i gju profesorit, o vllai, se ai po respekton profesorin, një bi tani po shaj dhe profesorin, po shaj dhe atë, po shaj dhe gjithë publikun, a kupton? Tani, Ore, i ka thënë, i ka thënë në live djali jo, nuk i ka thënë fshehurazi. Nuk bo. I ka thënë live. Gjona që janë gabim, janë gabim. Dopja është dopja, nuk është adresë e profesorit dopja. Tani të gjithë kena nerva, të gjithë kena situata të këqija në jetë, po s'duhet me u shpreh edhe me, me kalu situatën. Tani ça do bëjmë ne, do bëjmë një lojë ne? Ore vlla, ça ça do bësh ti, do futesh në në det me gjithë rroba? Po ne u futem me rroba, ça, ça duash ti, hajde këtu, unë pranoj çdo sfidë, vlla. Okej, në rregull. Unë jam i hapur, jo pak. Ju bëj thirrje tërë njerëzve, unë nuk ul vete, po unë bëj lojra pozitive, stimuluse dhe kalojmë bukur. Po. Kështu që mos ta ngatroni, Po. A jam ta gabim unë profesor apo jam rregull? Je shumë në rregull, je shumë i qartë. TikToku është show, është i bukur, po. ne kalojmë bukur, po nuk i ulemi njeriu, po ne duam vetë t'i bëjmë ato që duam të bëjmë. Ne bëjmë, ne bëjmë thjesht show. show. Unë jam aventurier, po. explorer, danger, si i thonë, që sfidoj vendet më të vështira të Amerikës Latine. Kështu që mos pranoj unë thyej një pjatë kokë, unë i kam vajtur te lagja më e frikshme në Bogota, tani më falni çuna, pranoj çdo sfidë. Jam gabim dhe këtu tani. Je fiks. Tani, loja është, do bëhem unë me Averin ti vetëm, Po fitove, ke dy aviona. Po humbe, do hidhesh në det me gjithë rroba deri këtu. Po, po jo këtu, do dal te bregu, se këtu jam, nuk lejohet, jam lokal, jam mes detit unë. Jam mes detit, te, po. Ore te bregu atje tutje, shke, s'ka gjë, te bregu. E, po do futesh po deri këtu. Nis, Dëgjo pak mua. Okej, E nisi me një lojë këtu, pak rrjedhje sa t'iki të marr varkën, unë se iku varka. Vi varka të më nxjerri te deti. Se iku do vi tani për 5 minuta. Okej, Kupton? pre. Vjen varka për 5 minuta. Ja, iku varka, ja. Shikoj, të marri njerëzit. Okej. Po profe, Ti Keli, do Sa do hidhesh nga tjetër? varka me kokë. Keli, edhe Keli do me lujt me dënime. Keli po shku. Po mirë, si edhe Kelin ti, të bëhen këta të dy dhe Hajde të dy. Kelo. Kush është Keli, Duhet për... valla? Ua Lungo, Keli duhet për numër. Unë dua një të fortë, valla. Jo, are, kundërshtar ti ke të fort, gjej edhe një si... Ore si dua vetja. unë di. Ore dua unë një shok të fort. Merr Klevisin, Ore bëj me po ty Klevisin. Aviona. Të marr Klevisin. Ore, merre. Hajde Klevis çelën e çuna. Hajde Klevis çela e çuna. Ku është Klevisi? Prit ta marr. Ti Po do nuk ta më del vlla. S'më del vlla. Po ka bërë bllok. Unë s'i kam bërë gjë Klevisit vlla. Unë s'kam sharë gjë, s'kam punë. Të ka bërë bllok. Ju jeni shumë të fort, o profesor, jeni më të fort e TikTokut. Kupton ti? Duhet rritet doza, të fitoj dhe unë o gjë. Do ta Tani, fitosh e e kupton ti? sigurt. Tani, dëgjoj një sekond. Ore Klevis Çela çuna, do vi Klevisi e çuna. Klevis Çela do shkoj live i 5000 veta se ne do i sfidojmë. Ore Klevis se do. qenka qenka duke qenka duke lozur Apex. Ore Po, loza- Klevis Çela çuna, do visha vlla. Hajde vlla. O good father. Çuna. Erdhi varka çuna. Tani do besh me Kelin. Mo vlla kush?